Quando direi che andranno le linee sicure mi riesce a cercare per dire in più, dire sai, se ndo shta e zgjata për të kuptuar edhe të tjerët. Jeni e sakt në përgjigje. Që pse e bën këta? E bën pikrisht për të mbushur atë grop midis të ardhurave dhe shpenzime, pra për të paguar më vonë çdo pensionist që del. Ajo argumentohet edhe ndryshe, që ka shritur e gjatësia, ku di unë nga ata. Po ti letërit e gjatësia, ti ma e pensionin si e shu dhe Gjithkush ka punuar për atë pension. Po, nuk ka qëllimi aty. Qëllimi ka qenë për të shtyrë pagesa dhe për të mbushur këtë grop. Ky ishte edhe rekomandimi FMN-s dhe Bankës Botërore, që ti bëj ligjin si duash, unë do të përkrah, po këtë grop ta mbush. Banka Botërore dhe FMN e ka parë me kujdes këtë aplikim. Aplikimi si e shberë, dhe rezultatet e saj. Pas 10 vitve, ne jemi në gjendje të shikojmë të ashtë dhe të themi nëse kjo grupë mbush apo jo. Fatkeqësisht, me gjithë masat që morën, kjo grupë nuk është mbushur dhe nuk mbush. Pretendoj që vitin e kaluar të kishte një diferencë në të ardhurat, krasuar me vitet e më parshme, dhe subvencionet nga shteti të ishin më të vogla, krasuar me vitet e më parshme. Pra, skema funksionon mbi bazën e një subvencioni që jepen nga buxheti i shtetit. Vjet që 257 milion euro deficiti. Ka që e vjet. Dhe duke parë këto, qeveris shqiptare i kanë rekomanduar që të marë masat për të reguluar, prapë se se regulovi do të këshu si që. Ka faktor të ndryshim që kanë ndikuar dhe duhet t'i themi edhe ato. Me gjithë se mosha është shtuar për femrat, me gjithë se vjetërsia e punës është zgjatur, kjo grupë së mbush, atërë duhet analizuar cilët janë faktorët. Në këtë skema, këta parashikuan e që në tavanit, e cila më përpara ishte e tili që pensioni minimal me pensioni maksimal të mos kalon dhe dy fishin. Për një kanë equr këtë tavanin, po kanë equr edhe dy shemenin. Qytetari është imbrojtur deri në pensionin social, këta merë për logaritje. Ndërsa ajo që është sipër, pensionin maksimal, është e favorshme për ata që kanë kontribuar dhe kanë patur punë të mira. Kuadrat, ata që kanë punuar në dikasterën, në drejtoriat përgjithshme, që kanë patur, që kanë ndërdhur edhe private, që kanë ndërdhur kontribute më shumë, marrin një pension. Këta janë rreth 7-8% vërtitën. Dhe të gjitha ato që grumbullohen nga kjo që tha me për të mbushur këtë grop, shkojnë atje edhe mbetet. Edhe jemi në të njëjtën nivel. Jemi në të njëjtën nivel. Pra, tash ka problem. Më të pasurit u bën sërish më të pas. Po ti shikoj edhe ka edhe një logjikë. Bën rritjen e pagave dhe mirë bëhet që pagat duhet të rriten në kuptimin e për të patur një administratë dinjitoze. Ne po shkojmë në Europë të kemi pagat që t'i afrohen nga dalë duke konkuruar edhe vendet e Europës ku ne duhet të shkojmë. Të jemi në ekuilibër. Por, bëhen disa gabime të cilët janë teknike, po ndikon politika këtu. Sepse këto paga, nëse do të rriteshin, do t'i ishin të tila këto pagat. Do t'i ishin në fillim janë rritur administratës, e cila për irtës e vërtezë duhet të në tërëqë, është rritur nga 91.700 që e ka patur në momentin që e ka marë qeverin Edi Rama, sot diskutojnë 127.000 punojës në administratën shtetërore, që është nonsens kë, për disa arsuje. Arsuje parë, puna që kryen administratat dhe një është letësuar, si pas edhe të zera. Sepse ka kaluar online. Online. Kompjuterët janë perfekcionuar, edhe njerëzit janë trajnuar, kështu pretendoj. Atëre duhet i të paksuar puna. Njëkosisht, edhe qytetarët, ti polith akmarveshje me shtetet e tjera që i shërben ajo administrata ku punojnë dhe jetojnë qytetarë shqiptarë. Pra ke një sasi, për të remin e numër, njerëzish më të pakët që trajton kjo administratë. Atëre nuk shkon që numëri i punojnës në administratë të rritet, kur edhe shërbimi po të leve shumë për dëshëruar, për irtës vërtetës. Nuk gjenë shërbimin e duhet nëse të rëket në për zyrat. Bile,
Rob CBP që është online dhe së të pranon njëri në zyrë, për jashtime... Se të duhet të bësh atje? Duhet të bësh në Albania. Shumë i ca njerëzve. Nuk një të bënë këta dhe vinë vërdal duke kuptohet. Kur vinë vërdal, ata kanë edhe një kosto të shtuar, se dikush nuk e bënë kotë këta. Do t'ja bëjt duke paguar. Pra, kisha ata që sefte duhet të shpinë të nivelin e administratës në nivelin që kanë vendet e Europës, e disa e kemi ne, 28% e kemi numërin, në përqindje, administratën krasuar me numër e përgjithshëm të populatës, të atyre që kontribojnë, që punojnë. Kur vendet e tjera e kanë 15-16%, 17%, atëre ku vetet ti duhet të shpinje numërin, të krasonje me vendet e tjera, dhe pasaj të rritë një pagën. Dhe gjithë të bëjë me këta, kishe dy efekte. Njerë administrata do të ishe më shumë eficiente, me vlerësuar, ndërko, këto para mund t'i delegonte ose t'i përdorte për pensionet. Vetëm nga kjo efekt, nëse do t'i mbante atë numër e punojnësve si që ka qene, si numër, jo si embra, e mërë pasaj vetë si doje, me konkurime, pa konkurime, si i bëjnë, da? Do të shtoshin pensionet 100.000 lekë mesatarisht, 100.000 lekë. Nuk kam pak për një pensionist. Kur sot është 157.000 lekë në qytet dhe rreth 114 mesatarë, themi, në fshat. Pasa më të ulta ka sa të duash. Kështu që në këtë mes, unë them që edhe rritja e pensioneve do të ishte eficient pasi ta kish bërë këtë. Pra çdo gjë duhet bërë me hapin e dur, të koordinuar, edhe të koordinuar njëra hapk me tjetrën. Efekte negative edhe në ekonomine e përgjithshme, sepse çfarë mund të themi ne? Mund të themi për shembull që edhe në kuptimin e qytetarëve të thjesht për të shikuar dhe për të thënë nëse leku është forcuar apo është dobësuar. Pyetje kështu që unë ja bëj këtu guvernatorit të Shqipërisë edhe qeverisë. Thotë është forcuar. Shiko, këtu ka shumë probleme të rënda. Po unë po e them publikisht, le ti vi mirë kujdoj edhe le mos i vi, qoftë edhe këti guvernatorit sot. E di që bëjnë këtu është centralizuar edhe këmbimi valutor. Të gjithë uaj që vinë, nuk vinë me para në gjepat ati kene shu, dhe vinë me kartë, dhe i kanë autorizuar të ketë vetëm në obi banke, në bankën kombëtare, tregtare. Këto dyja bëjnë monopolin dhe vendosin kursin e këmbimit. Prandaj është ky efekt që njerëzit e dëgjojnë dhe nuk e kuptojnë, sepse duke ullu atë valutën këta, në mënyrë indirekte këta grabitin edhe ato depozitat e qytetarëve, të cilat janë depozituar në një kohë të caktuar, prisin rritin dhe po t'i kthejnë para, ato bjenë pak.